çfarë ndodhi në ditën e çlirimit të Mekës të ndëruar vëllezër, kur pejgamberi sa hynin Mekë dhe erdhoi putat dhe fillon njerëzit ta pranonin Islamin grupe grupe. Ebu Sufjanu undinte, babai i Muavijut, undinte shumë i tupëruar, shumë i ngushtë, sa që njerëzit pothuaj se disa për njerëzve ja ktheshin edhe shpinën. Nuk dëshironin të folin me Ebu Sufjanin, sepse 20 vjetë i ke bo zullum pe i gambi i tali, sërme tash, po Allahu Subhanu wa Taala e ka falë. Unë ngushtu qashtë shumë edhe shkete pe i gambi i duli për para. Tha ja Nebi Allah, ndëruar vëllezër xhamati, çfarë që u ngushtoi Ebu Sufjani, edhe shkoi një ditë te pejgamberi selam i mërzitur, tha ja Nebi Allah, tha o i dërguar i Allahut, thalathun a'tini hin au a'tini hun. Fa qala sallallahu alaihi wasallam na'am, tha ja Rasulullah, tha pranoi prej meje tre gjëra. Kush më thot kët? Ebu Sufjani, babai kuna Muaviju të radiallahu anu, tha ja Rasulullah, tha pranoj për me e tre gjëra. Indi ahsen el Arab, e gjmeluhu umul Habibe, u zewijuha. Tha unë e tha e kom, një vajz, është e bukur, ma e bukur në mesin Arabove. Tha ja Rasulullah, po du me të adhën të i martoje. Tha pejgamberi, nam. Tha po. Pastaj tha e dyta, wa Muawiyata taj'aluhu katiban bayna yadayk, dhe po dëshiroj dhe po kërkoj pite Muhammed që Muawiju djalin tem ta bonte ti katib. Katib çka do të thon? Me shkruajt vahin ajetet Kuranit që zbresin mbi ty o Muhammed, me shkruajt sa e din shkrim lexim. Edhe nëse ke nevojë për ndonjë shkrim lexim apo për ndonjë zarf me dërgu tek mbretërit, ai shkruan shumë bukur. Tha për nga mëri, nam, tha po e pranoj. Edhe e treta ndëgjoni mirë Ebu Sufjani që ka thënë. Me gjithat ka po shumë zullon pa drejt, po qërin fund. Të ndëruar dhe zë këshin një fund, që ka pithot për i gamit a.s. Pasi që ka ra pishman, tha ja Nebi Allah, tha o për i gamit Allah të zëvogjel, të muru një hatta u katil el kufar, kema kun të u katil el muslimin, ka le nam. Tha ja Rasul Allah, murdh në, tha të luftoj me ty, që ti luftojmë qafirat, ashtu sikur që i luftova muslimant. Tha pejgamberi po. Sa që 2-3 vite, sa ka qenë gjallë pejgamberi a.s. faktikisht Ebu Sufjani, radiallahu anhu, në moshën e ti qështyr, ka marë pjesë në luftimet ndryshme, zbashku me sahabët edhe me pejgamberi a.s. Sa që në disa luftra, Ebu Sufjani i hub dy syt e vetë duke mbrojt pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Që kjo është Ebu Sufjani, të cilët për e malkojnë shijat. Kjo është Muaviju, djali Ebu Sufjanit, të cilët kanë pas vlerë. Këta kanë pas vlerë pasi që kanë pranu Islamin. Edhe nëna vetë u muhim e ka pranu Islamin, e cila ka qenë shkaktar për mbytjen e Hamzës, migjes së pejgamberit selam, ku urdhon Wahshiun për me mbyt. Por ja që e pranon Islamin, edhe u muhim, dhe Islami i saj domethën rregullohet dhe ndreqet, dhe muslimant ja shën hajrin kësaj familjes domethën pas vdekjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam.